Ka udhëtuar nga jugu i Italisë për të hapur ekspozitën e saj të parë, Natyrë Njerëzore. Ajo është Suela Njosi, e cila solli mbrëmjen e sejintes 30 piktura në Durrës, vendlindje e SM-s Alma Njosit dhe njëkohësisht qyteti Kujati, kundër admirali Michele Njosi, i shprehu nënës së saj dashurinë 32 vite më parë. Suela thot se nuk ka studiuar asnjë drejtim të artit pamor, por gjithçka e ka mësuar vetë prej dëshirës dhe pasionit. Këtu janë 30 piktura, të cilat i kanë punuar ndërmjet viteve 2018 dhe 2022. Pra këtu është një punë 4 vjeçare. E mësova në mënyrë autodidakte që në vogli. Atëherë nisa të pikturoja dhe tani mendoj ta vazhdoj për shumë gjatë. Më pëlqen shumë natyra dhe fytyrat e grave, prandaj kam krijuar një miksim mes të dyjave. Ngjyra e kaltërt është e pranishme në çdo tablo të punuar me akrilik dhe kjo për një arsye shumë të fortë. Lidhet me historinë time, jam rritur afër detit dhe për mua bluja përfaqëson detin, përfaqëson jetën time, fëmijërinë time, do të jetë një element gjithnjë i pranishëm tek unë. Megjithse e lindur dhe e rritur në shtetin fqinj, e bija e një admirali të marinës italiane dhe e një vajze të bukur nga Durrësi nuk i ka humbur lidhjet me origjinën e saj. Për mua Durrësi është si një shtëpi e dytë dhe ndihem krenare për këtë. Gjatë mbrëmjes, ajo u nderua me një certifikat nga Shoqata Ndërkombëtare e Policisë, e cila ju dorëzua nga presidenti i saj, Skënder Doda.